Në Shqipëri, çështjet e komunitetit LGBTI kanë qenë tabu. Edhe sot nuk njihet në kompleksitetin e saj situata e këtij komuniteti. Megjithatë, si një vend që zbaton dhe garanton të drejtat e njeriut, Shqipëria po bën hapa përpara për të njohur të drejtat e komunitetit LGBTI. Takohemi në Pride në 18 maj në Parkun Rinia. Marshojmë edhe për ty.